Gati një vit pas operacionit për të asgjësuar parcelat me kanabis, policia e shtetit rikthehet në Dukagjin. Mbi 450 efektivë, mes tyre forca të policisë së Shkodrës, të FNSH-së dhe RENEA, janë angazhuar në operacionin që po zhvillohet në fshatrat Ndraj, Pylaj, Brasht, Bob, Vuksanaj dhe Breg Lumi. Deri tani janë asgjësuar rreth 65 parcela me 7000 bim narkotike. Njëkohësisht, grupet hetimore po vijojnë punën për sekuestrimin e çdo prove materiale. Për të bërë të mundur evidentimin dhe kapjen autorëve, policia përmes një njoftimi zyrtar njoftoi se operacioni vijon normalisht dhe nuk është shënuar asnjë incident. Kto janë vetëm fshatrat e parë që janë kontrolluar sapo në zonën e postribës dhe hyn më thellë në zonën e Dukagjinit. Ndërkohë, në ndihmë të efektive janë 70 automjete dhe një helikopter që po monitoron zonën nga ajri. Në këtë aksion priten kontrole edhe në ato zona ku nuk arrit të ndërhyej një vit më parë. Ndërkohë, fshati i Breg Lumi konsiderohet problematik për shkak se është një zonë e vështirë malore dhe ndërhyrja është e vështirë. Operacioni do të vijojë derisa të kalohet në si të gjithë territori Dukagjinit dhe në të janë angazhuar edhe drejtues të lartë të policisë.